zotni. Mirë se erdhe. Mirë, mirë. Mirë. Të qe shumë kapelet, fiks për sot. Mos për ty e kena marrë. Hajde, e je mirë. Hajde, mirë se gjeta. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Respekt. Gjashtë magazina, katër në Londër edhe dy kemi në Birmingham edhe në një në Manchester. Ne hapur gjithë Anglinë do. Po. Më Sa punëtor ke? Kemi 75 për momentin, plus kemi ca që punojnë edhe. Sa ka shku, nëse mund ta tregosh turnoveri vjetor? Po shkon te 24-25 milion. Milion. Këtë kemi magazinën, kjo është një komunitet shqiptar që punojmë shumë në North London, që në Southgate. Gjithë prodhimet janë likata italiane. Ne punojmë edhe me italiane, punojmë edhe me angleze, punojmë edhe me do gjermane. Po që ka e bukur do. Këto kemi fasadat me tulla, që i kemi testu, i kemi bërë gjitha me certifikata, sipas tregut angles. Se një tjetër që kemi ma madhen e kemi në East London, Essex. Essex e quhet. Aty e kemi 6000, 5-6000 metra katror, aty bëjmë furnizimin e gjitha. 5000-6000 metra katror Magazin, si Warehouse. puna e kësaj kemi këto që bëjmë bojrat edhe po më shumë jemi në Sa vite të bën në Angli? Në Angli kam marrë 96. 96. Kam marrë dhe kam marrë shkollën në Istanbul, kam qenë në shkollën ushtarake të aviacionit të Tiranë. E kam lënë. Ajo do kishte qenë më mirë? Më mirë. Ta kisha pas atë plakun tem. Ajo e kisha thonë, ege, aty pilot, Pilot. të më ishe bo. Atë kuq. Ja, shive çik, ja, kështu punohet në Tash Londër. për ishte kaçorrela po. A, Po është pa të vete, po. Me të flok nuk rrim bosh, kanë thonë. Shpërndajmë gjitha. Çdo magazin ka dy kamiona, kemi edhe do vogla që shpërndajmë materialet. Edhe punojmë në bajagi mirë. Edhe po rritemi çdo vit, edhe po rritemi edhe më shumë. Unë të uroj Shumë faleminderit. Shumë suksese, të vaftë mbarë dhe Faleminderit shumë. suksesi jot na bën krenar gjithëve ne. Shumë faleminderit se ja.